Në një program ku ishin të pranishëm familja e të shmorit Alajdin Gjezairi, kryetari i komunës së bashku me zyrtarë tjerë komunal, drejtor nga të gjitha shkollat e shumë pjesëmarrës tjerë, u manifestua dita e shkollës 28 nëntori, e njëherit edhe u emërua shtëpia kulturës në Bresan, me emrin e dëshmorit Alajdin Gjezairi. Ky program filloi me himnin kombëtar e atën shtetror, duke vazhduar me fjalime nga drejtori i shkollës e drejtori i drejtoratit të arsimit në Dragash, e për të lënë radhën valleve dhe poezive të interpretuara nga nxënësit e kësaj shkolle. Mysafirë të nderuar, 28 nëntori vitit 2018 shënon 90 vjetorin e themelimit dhe funksionimin e shkollës sonë me karakter institucional dhe shkencor, 26 vjetorin e emrit që mban sot dhe 106 vjetorin e shekullit shqiptar. Nëse i referohemi edukatës, arsimit dhe mësimit në Bresan, ajo daton që nga vitin 1899, pra 119 vite më parë, nxënësit e kësaj shkolle ishin fëmijët e të gjitha fshatrave të Opojës, si nga Breznja, Buqja, Klava, Bruti, Shajnja e të Gjajshën. Pra si shqiet shkolla në fjalë, është e ema e të gjitha shkollave si Motra dhe njëherit vatër e arsimit dhe djep i kulturës në Opoj 120 vite më parë. Që nga vitin 1963, organet asaj kohë, shkollën e emruan me emrin 29 nëntori, dërsa prej muajt qeshor të vitit 1992, me propozimin e këshillit arsimtarve dhe miratimin organeve të kohës, shkolla pagzohet me emrin 28 nëntori, emën ky që me njërë stoike u desh të ndrohet ka shri okupatorit. Me lejoni që t'ju që t'uroj për të mërsisht të dit të shkruar për shkollën tuaj, e cila me krenari mban emrin e ditës e madhe të historisë shqiptare atë 28 nëntori pavarësisë e Shqipërisë. Ashtu si kur me 28 nëntorë, 1912, kur në Shqipërinë anë ku këputën pranga të rëbrisë dhe filloj të rëzaton të drita e lirisë, njëjtë edhe në komunën tonë, përkatësisht në fshatën Bresanë, ku shkëputën pranga të mosdijës, inferioritetit dhe përrujës, duke zënë vend tash kënditoria, prosperiteti dhe shkollimi i çdo të riu e të reju po janë nga kjo patrë në nëndësish kënditoria. Kryetari i komunës Zotri Shaban Shabani uroi për ditën e shkollës, e njëherit shpreh respektin për sakrificën e dëshmorëve. Në një fjalë rasti vllau i dëshmorit në Çmidini shpreh falënderim për respektin e dhënë. Programi vazhdoi me këngë poezi. Në fund u bë zbulimi i pllakës me emrin e shtëpisë së kulturës para të gjithë të pranishmeve. Kam klasinë veçantë që në emër të komunës së Dragashit ju uroj ditën e shkollës dhe njëherit ju përgëzoj për të arritur atë ditë tanishme. Kjo shkollë me ndërë të madhë më në emrin 28 nëntori të një festet të shenjtë për lirinë e popullit shqiptar. Me këtë ditë të shënuar lidhen edhe shumë ngjarje të rëndësishme kombëtare, si ngritja e flamurit dhe shpallja e pavarësisë në Vlorë, ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljen e skendër kushërisë zyrtare të Kosovës. Të ndëruar pranishën. Me kuadrin të aktivitetet dhe përshërimin e 28 nëntorit, bazuar në vendimin e asamblesë komunale, për emërtimin e objekteve publike me emrat e dëshmorëve, sot në këtë shtëpi të kulturës është vendosur pllaka me emrin e dëshmorit të kombit Alajdin Gjezairi. Me respektin më të madh përkujtojmë në veçanti sakrificën sublime të dëshmorit Alajdin Gjezairi. Kjo shtëpi e kulturës me krenari do ta mbajë emrin e heroit të kombit nga sa i rroha në altarin e lirisë për mos vdekur kur. Shpresojmë që gjithmonë të festojmë për vjetor edhe më madhështor në trasimin e një rrugët të sigur për të ardhmen e fëmijëve tanë.
urime dita e shkollës, urime festa dhe mentorit. Neve na keni dërruar me emrimin e kësaj shtëpie, me emrin e dëshmorit Aletin Gjezairi, ne jemi të tim fshati dhe do të jemi gjithmonë të fshatit prej Sarnës, ju përgëzojmë faleminderit shumë. Gri, gri, gri.